Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati ka deklaruar se përkujtimi i ngjarjeve të Holokaustit do të jenë pjesë e kurrikulave shkollore. Gjatë ceremonisë përkujtimore të ditës ndërkombëtare të Holokaustit, krye diplomati vuri theksin tek roli që ka luajtur Shqipëria në strehimin e hebrejve. Sfida jonë është se si këtë histori t'ja transmetojmë brezave dhe gjeneratave më treja. Dhe kjo është një nga arsyet se përse gjatë vizitës tonë në Izrael para pak javëve, ne firmosëm së bashku me Yad Vashemin, me këtë institucion të rëndësishëm, një program që do të mundësojmë përfshirjen e kësaj historie në kurrikulat e arsimit. Duke u ndalur tek bashkëqytesa fetare, ministri i Mirëqenies Sociale Blendi Klosi u shpreh se kjo vlerë duhet të përçohet brez pas brezi, ndërsa shembulli shqiptar i shpëtimit të hebrejve u përshëndet edhe nga ambasadori i Izraelit, Boaz Rotkin. Të kemë mundësinë që këtë vlerën tonë ta promovojmë si një nga vlerat më të mira që historia na ka dhënë dhe brezat që po jetojnë po e trashëgojnë në mënyrë sa më të kultivuar. Auschwitz was the factory that killed human beings. Pas pushtimit gjerman në vitin 1943, popullësia shqiptare në një akt të jashtëzakonshëm nuk pranoi të pajtohet me urdhrat e okupatorit për të dorëzuar hebrejt të cilët jetonin brenda kufijve të vendit, madje u kthye në një vend të shenjtë për refugjatët hebrejt që kishin ardhur në Shqipëri. Ndërsa ministri i Bujqësisë Edmond Panariti zgjodhi të rrëfejë historinë e familjes së tij që ka strehuar hebrejt gjatë Holokaustit. Familja ime modestisht ka bërë atë që do të bëni gjitha familjet shqiptare. Sigurisht për këtë ndjehemi krenar, është ndjehemi krenar që populli shqiptar dha kontributin e tij të dyer për të shpëtuar nga pogromi nazist, nga shfarosje masive, një popull martir. Ne do të